Kafsh me vë. Voka? Kush? Voka. Jo, foka me fë është ajo. Me vok është kur të vok ujin. Hajde një ushqim me vë. Shtet qytet, po jo shtet qytet. Tash mbi emër send kafsh ushqim keni me gjetë me shkronjën që e caktojmë për njëri teatrin në këtë rast. Telefonusi i parë zgjetha, do të më qenë me mua me Drinin. Tani rend shkojnë kështu, cikcak, një me mua, një me Drinin. Po, çfarë? Ju garoni për neve. Po. Ju jeni ata që mundeni me na fitu lojën. Ama mos tërni me sabotu këtu lojë. Ja, ja, me vreni. Sabotu s'kanë sirë asë njerë me sabotu. Mos bëna i gara. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, me kom po do më bo? Me Nitën, a me mu? Ajtë përshkujna muzika ndollë që e nxarje me gra. Përshajet grave. Fajmë dirit shumë. Qyshe po atë e më në legend? Bardhulli. Bardhull, pëse po të keshët bardhull, se dhe ki bardhull, a? Jo, bardhull e kam. E po mirë. Qyshë tiri në shkurt? Bardhe. Okej, okay, super. Bardhe. Bardhull, Drini na jep një shkronjë. Ti duash në 30 sekunda me gjithë një mbiemër, një send, një kafsh edhe një ushqim. Hajde për hajde. Hajde, koncentromu Bardhull. Hajde, Drinor Gashi. Për ju është shkronja B. Shkoj. Mbiemër, Berati. Send me B. Bicikla. Bicikla, kafsh me B. Ushqim me B. Ushqim me B. Borovnic. Nale, bravo legenda. Oh, mëre Bardhull. 40 plus sana kanë tepru? Edhe 15. Bravo, 55 pik. Do me thonë Bardhull, mike mbledh ti. Je fantastik, bravo. Qoft plas Dringoshi. Orë ne të plasim Drinin. O, që shpefesha dhe ves. Po mundet as me folë se ndoshta edhe e dëgjove në fillim hovin e ti? Anin se po, e pat një farë hovi. Po që i metë në fët. I metë në fët. Borovnica i ka metë në fët. Bulli qëfar kafsh është? Bulli është lop. Po, a është bull a lop? Po, a i moshkli bull. A moshkli është bull. Oke, okay, fajmë dirë. Hajde të përshëndes. Kështu si une, hajde qa. Përshëndetje. Ti je me mu në ekip, kështu që qështë ke emrin? Cufa. Cufa. Let's go Cufa. Tash, prete një shkronjë për Nitës. Shkronja për ty është R. R. Mbjamë. 3, 2, 1, shkojmë. Rahmani. Jo, me R. R, R. Ramize. Po. Po. Send, me R. Send, Rota. R, R, R. Ska Rota, mos baj gare. Kafsh me R. Kafsh me R. Au... Rrrrrrrr. Ushqim? Ushqim e dhute. Kuku me rrë krejt e bur. Po të me rrë jën krejt? A me rrë, që përdu me rrë. Me ushqim me rrë. Na falni. Ma ke marrë ftyrë në cu! Ja burra dhe vetë. Po, la pak po. Pa ndire cu me dhe spikin ando. Pa sende ki radion. Pa po edhe kafshi rinoqerontin e. O, sa rinoqerontin. Ushqim ki ramstek. Risotto. Risotto. Heq mos tani në cuf. Heq mos, s'është problem. Unë nervozova për dinë Lidrini që është njëhet në këto momente. Fortë bula nërmazit. S'po bërë më shprej me cufën se e kina shokën. Hajde cuf, të përshëndesim. S'po bërë një me cufën, po bërë vjeni në. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. E koncentru më një, zonën e pas këtë bukur, pregatitu, Drini kamenazon një shkronjë. A i shola të ti. Paj, që thot alfabetit, shkronja në. 3, 2, 1, shkojmë. Mbjemër me në. Mbjemër? Me në. Mbjemër. Në redini. Mirë, send me në? Kafsh me në? Ushqim? Nërëndin vokri. Send dhe kafsh, ushqim? Për që dosh në makalqin? Dhe ti kemi, po se mori. Po dhe Spotify se
Noi edhe është pak problematik. Faleminderit shumë, përshëndetje. Faleminderit shumë. Kam shpëtimin. Çfarë tha para se më çel telefonin? Legend, ke shkallë ti. Apo jo, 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 po vistazhën e Sniva. Vesh po vet. Tiki 10 u kam 65, unë nuk di çka po të mash. Hajde Rinor, e kena në shkronj prej nitës, koncentromu. Shkronja për ty është C. C, C. Hajde, mbi amër, C. Fena. Po, sand. Tutla. Bravo. Kofsh. Kaloje, ushqim. Qyshta, qyshta? Hajde, ushqim me C. Po. Me C. Fëdit. Hajde, kofsh, nëse munësh, nëse të kujtohet. Ja, ushqim, hajde. Hesh më stani, hesh më stani. Hesh, sa është problem, ja, hesh se... Ja, kafsh ke pas qapi e cici bani e... Mirë është, mirë është, hajte se... Ah, po... Ja, ja, dhe me shë për ty, po jo, të jo, me të jo, kalzu. Jo, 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 veç bëna laf, kalzaj më Se me në, hajt që ima një kafsh me në? Qysh? Në Gjit. Përka. Në përka? Po. Hajt një ushqim me në? A ti shpajnë bjemri më kujtu mund në sufaga. Se? Nuk e di. Në sufaga, dy bjemri në një. Hajde shkojmë me telefonatën tjetër që është në ekip me Nitën. Alo? Alo? A je gati? Po? Hajde, apëshet shikat janë krejtë, unë e qitu. Sho që bënu gati? Po? Drinin a jep shkronjën, për 30 sekunda kime thonë një bjemër, një sen, një kafsh, një ushqim. Hajde, Drinor, shkronja. Për ju është shkronja Z. Mbiemër send kafsh ushqim me Z. Zahiri. Po. Send. Zebra kafsh. Po. Send ushqim. Send me Z. Ushqim. Zemra. Ushqim zemra. Vështë organ. Zemra e lupës, e diqet, e pulës. Po, më hangrë, mund është një me zemrën e lupës. Po, dhe, ushqim. U kry. Zetine. U kry, jo, mund është zemrën e kafshës, më hangrë. Send, nuk kemi. Faleminderit shumë. I kom vërë. Ja, mund është të gjuhën e kafshës. Ade me telefonatën tjetër, se gjuha tjetër, zemrën tjetër. Alo. Zemrën e cilës kafsh të mërë shumë angre? Lopës. Kushtë? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Unë t'yre t'i kujdush. Alo? Pa, alo. Emrin? Valoni. Hajde, Valon. E i gati? Po. Hajde. Hajde, Valon, për ty është shkronja se ka hi rrezikshëm drinori. A, unë e hina rrezikshëm me shkronjën Z. Po, dhe? Ti me C, qka bone? Me C pat? A pat, a, se s'ka me Z, a? A pëdojnë fer? Leta shfer, për fillimit nuk i ke shkronjat. Vazhdo me shkronjë, se asë që kam njatë bile më buë nërvoz. Vazhdo, jo, me të në dush. Qëtet një ndash, yl qëtet, apo okay, kishem? Një. Një, hajde, shkronja një. Mbi amër me një. Një. Mbi amër me një. Po. Wow. Sand me një. Wow. Kofsh me një. Ushqim me një. Jo, kjo janë t'ishkronja, një. T'ishkronja, janë t'ishkronja. Një është, një. Alfabete kemi një. Një është. Një. Olo, ja, ja. Mbjamër. E ki një mbjamër me një. Shumë falënderit, Valjant, për shëndesim. Vete kënë zhjithë shkronjën. Qa? Vete zhjithë shkronjën. O, ej. Ktheja, ej, ktheja që ka fol. Që të cëllën dushën e thash, nuk e zgjela une. Një, une nuk e zgjela as një, thash, që të cëllën dushën, ashtu kështu e bune, ashtu e bune njët për fillimit me bojile. Vazhdojmë, hajte telefonata tjetër. Me ca të kështë. E ti me zë? Po ti anise. Po së mëj me cë e kështë. Po ti anise me cë. Ani hajte. Na gjithë kena largu cën, kështu që vazhdojmë. Kur se kena largu cën? Gjithë kena largu cën. Cën e kena largu. Edhe cën. Alo? Alo, përshëndetje. Hajde që me Nitën jene kip. Do shta me ty veç, hajtë kote. Hajtë se s'është problem. Bën, a do në datë shprit? Ja, hajtë. E marim një telefonat tjetër të je pret Drinin edhe tani bashti me Drinin. Ja, hajtë vazhdo. Hajtë vazhdo, vazhdo. Hajtë, ta ndimaj pak qytër. Po, ndimaj një të spaj.
Ju e keni shkruar një, se unë apet luj fer, për dalën për njëtës. Ju e keni shkruar një në G. G. Kemi mbjemër send kafshë dhe ushqim. 3, 2, 1, shkojmë. Hajde. Mbjemër. Boshe. Boshe. Send. Goma. Kafsh. Ushqim. Ushqim, gullos. Anë mërojt, po. Po, kafsh. Hot, kafsh. Gufi. Me G, G. Me G. Po. A kaloj? Po më kujtuat. Ja, po më kujtuat. Po, gomari! Pa! Fajnderit shumë. Hajde, kaloj një tung, tung. Ciao, ciao, që është vetëm pas mu. Hajde, Gjimi. Ma të leta një, mod zërë. Hajde, për ty shpejt shkojmë shkro një A, K. K? K. 3, 2, wow. Ne shkojmë. Kastratin, bjeni. Po, san? San... Kukali, kafsh... Ushqim me kë? Me kë? E, që këto më gjezon kesh. Ska lidhe mëre, sështë kesh, veç me nërë. Krejti ki me kë, më zbaj gare. Kombinim me ushqim me kë. Kombinim mishi. Po, që ka me dhonë bjeve? Po, krejt ki me kë. Ani, kombinim mishi, që dajon me një është. Hajde send kështu veç për qeft. Hajde send me kë. Kaseta, kasetofoni, karika. Po. Plot ki me kë. Miro, Gjimi. Ma të letën të kam gjithë Gjimi, po ja. 20 pik. Mirë, 30. A, të dyja qëllova, anit, ma mamës, ma qëtë kek. Ja, dy, dy, se. Ushqim, kastraveci. Po, se tha, kombinim mishë. Po, anit, kombinim mishë. Hajde. 20. Kompiri, ka me kë është. Ka, ka, sa dush me kë. Hajde. Ju e keni shkronjën O. Hajde, kemi mbjemër, send kafsh edhe ushqim me shkronjën O. 3, 2, 1, denko, ta dëgjoj pakat. Osmani, orez, ora, oktaputi. Bravo, nale! So, në kanë vitë? U dosë me nojë, mëtin, mëtin. Qysh? 22 kanë met? Kode? Do me thonë ti koke legend. 62 piki kena, bravo! Bravo, bravo, bravo! Falemderit. Halo, bravo, bravo, bravo. Një gurabi e meritom. Hajde shkojmë e telefonatën tjetër. Hajde, Linda. Linda, për ty shkronja... Bir. P. Hajde, mbjamër... Jo, jo, pret. Mbjamër, send, kofsh, ushqim... Me P, 3, 2, ne shkojmë. Petrite. Mbjamër. Pula. Okej, okay, pula. Sand. Plak. Plak. Edhe ushqim, me P. Patligjone. Po, okej, po që visht kallë zedi shka? Nalje, sa janë mitë, sa sekunda? 19 sekunda, do më thonë 40-51. Vishtë kallë zhejt diqka, Linda. Mbjemër, pula. Kofsh, pula. Ushqim, pula. Jo, pula. Vishtë kallë zhejt që fike po. Petriti, ti ke mujtë mi thonë. Jo, Petriti kom thonë. E di që ke thonë Petriti, po që sa të lete ke pas. Ke mujtë me thonë mbjemër, pula. Se kemi mbjemër, pula. Kofsh, pula. Ushqim, pula. Ma letë, mo! Jo, jo. Mbjemër, këmë thonë Petret. Po, këmë thonë Pula. Okej, okej. Jo, jo, qëta është këmë thonë? Po, po, definitivisht. Fajnderit, fajnderit, gjithës e Linda. E kena 51 pik. Përshëndesim. Hajde, përbojni. Shkronja? Ju e keni shkronjën... F. Hajde, mbjemër, send, kafsh, ushqim me shkronjën F. Fahriju. Fahriju. Send? Send fara. Kafsh? Fara. Fara së send. Kafsh? Kafsh. Ushqim? Ushqim. Po, a se të sendi ushqimin? Far. Po. Kafsh? Send feni. Fylli.
skall vale 20 ti kena. Shkojmë të rënojmë atë tjetër. Fazani, fasule. Susi. Hajde mësus. Hajde mësus, kallzo veten. Për ju është shkronja T. Mbiamër sand kofsh ushqim me T. Tahiri, tigri, Belgjeria, tava. Nëri! Urna? Bravo mësus, e keni, keni kalzu vetën, do beson plus në ka sekunda në dispozicion. Për sa sekunda ka kry? Për 5 sekunda, du me thonë edhe 25. 10, 20, 30, 40, edhe 25, 65. Ok, mësus, fantastiko shkencëkurë këtë qërë. Shkëtiko ahirë me parë. Urna? A jem konë me drinin o me nitën? Me drinin, me drinin. Gjithë me drinin jo. Ta o zemë, pa ndirë shumë. Ajde mshele, sa deshta mi thona ty sa mi mësus e kalzoj vetën mshele. Sa deshta mi auru u shtatë morsin. Po. Fokus, so mu të utë. Për ju është shkronja e dytë e emrit tëndë, u. E. U, a e. U. A, jo, treta më rekë, treta më falë. Tuta. Na. Hajde, u është shkronja për neve. Në 30 sekunda keme thonë një mbjemër me u, një cent, një kafsh, një ushqim. Shkojmë. Shkojmë. Mbjemër. Qysh? Me meti. Me u, u. Qysh me meti? Kë është uja? U. Hajde, dhe për fillimit. U. Uragani. Hajde. Shkojmë. Urani, mbjemri urani. Mirë. Kaq, ujko, sen, ushim, ujtim, uj, pije, uj, po, mundet të uj, pije, sen, s'ka sen, tjetër ka? Jo, në regull jena. Oja, u kryin sekundat. Shka? Mbjamër? Urani. Mbjamër urani? Po si aj Petriti. Ska së mbjamër Petriti? Jo, ka mbjamër Petriti. Që e të thonë? Kushe ka mbjamër Petriti? Ka mërë katolik të ka mbjamër Petriku, ka katolik që e ka mbjamër Petriti. Petriti. Jo, Petriku, se pedi unë e Petriku. Ka mërë. Urani, se... Unë së poshtyna unë. Kështu vish po me interesan mbjamër... Urani. As Petriti, as Urani. Okej, në regullina. Pa e marrë si të sakt. Vazhdojmë. Hajde me telefonatën tjetër. Si kalove, Blend? Mirë. Gëzohem. Mirë, ja, kështu lartë e poshtë kje parasysh. Jeta në ka bo si këto fshisat e dritareve të kjerët. Nalt poshtë. Hajde, na e kena një shkrojnë prej një të stash. Edhe dush me gjithë mbjamër, send, kafsh, ushqim. Vazhdojmë. Hajde, për ty shkronja... S. S. Mbjamër S. S, S. Hajde. Shpalihu. Po, sen me S. Vazhdojt në rrët. Kofsh. Sora. Hajde, ushqim. Supa. Sen. Sirëllopsi. Bravo, vishte këqyrim sa sekunda në kanë metë. 14, 14 edhe 14. 4. Blend ke qenë i mrekullueshëm, po t'kallëzoj. Shumë faleminderit. Për çdo lavdot. Faleminderit shumë Blendit, përshëndesim. Xhelali? Vigani. A Vigani, Vigan Xhelal, domethënë. Faleminderit që më ndrovën. Jo, s'më tani kur dush, atë më sa të kish nevojë. Mos u bë fëmijë. Hajde. Për ju është shkronja shkronja i. Hajde, mbiemër send kafshë të ushqim me shkronjën i. Iriçe. Iriçi. I prani mbjemër. Send. Send. Ushqim. Ushqim me i. Send. Ushqim jo, asë mu s'pon bjen me në kash. Kemi. Qysh be ushqim s'pi bjen me? Me i. Send më ranë me në gjitë. Më falë minta. Jo, më stani 20 piki kemi. Send më ranë me në gjitë, ka ushqim i? Ushqim i, flija. Ja, me për.
Po pra, po leve kë se... Po kur të se flinë që shkëzosh, i flia. Po dhe se vjet shkroja dyta atëherë kështa vojtë me ho flia, po nuk është shkroja tonë. Ja, ja. Po të ngutë, po të ngutë. Sko gojle, shkroja ke qasi që s'kina mujtë. Gjelal, fajmë dirët. Gjelal. Gja. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush është me neve? Bajram është në telefon. Bajram, i madhe a i vogli? Paj, heri madhe, heri vogli, që është e lypuna? Që është e lypë, mirë shumë. Bajram, Nita na gjenë një shkronë, ti do është me gjithë në bjamër, send, kafsh edhe ushqen. Edhe vend banim, apo? Ja, ja, vishë në bjamër, send, kafsh edhe ushqen. Okri. Hajde, shkojmë, Bajram e me mision. Hajde, Bajram, për juve është shkronja V. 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 Po, mbjamër. 3, 2, 1, shkojmë. Veliu. Po, send. Zombi. Me V, V, V. V. Aha. Neshe. Kafsh me V. Voka. Kush? Voka. Jo, foka me F është. Me vok është kur të vok ujin. Hajde një ushqim me V. Përshëndes. Jo, po mos u përshëndet. Një ushqim me V. Një ushqim me V? Veza, vjedulla. Vazo. U bën nervoz. E kena bën nervoz Bajramin. Se ka principi. Se be bjaqet shkronjën e vështirë. Që po t'jap shëçaj bune dëgjuesit. Unë krij shkronjat e fundit i kam qit ku shumë. Dëgjuesi u largua për shkak se ishte shkronja shumë e vështirë. Bajrami, pse e noli Bajrami telefonin? Qysh ky mbiemën shumë mirë ditë me çfarë shkronje. Po tani me V. Shkoj me V. Se ka dul për i vëja të dhe sasur nuk e di, po Bajrami ishte i saktu. Qire, qire me i, i sa bëm flia. Bravo, apo shkojmë me i numru pikt? Hajde. Se je fituse, po tash sa për otër. Ja, shtë djetë e ki tre veta që kanë shpërthyte të drinar. Po thua? Nuk i djetë. Hajde, bëne. Ka për misot. 10. 10 plus. 20. 20 plus. 20. 20. 51. 51. 65. 65. 54. 54. Unë i kom? 220. Opa. Une, 55 plus 10 plus 30 plus 30 plus 62 plus 20 plus 30 plus 20. 257! Për një telefonovim ke mujt. Kush është? Nita Brisku shojta. Hajde, për një telefonovim ke mujt. Bravo legenda, bravo legenda, bravo legenda.